Ecuria e punimeve në rrugën e thethit është e kënaqshme tek sa është realizuar gjysma punimeve. Inxhinieri Elton Loria bën me dije se 16 kilometrat e rrugës prej qafthores dhe deri në brendësinë e fshatit Theth parashikohet që të përmbyllen brenda fundit nëntorit apo fillimit të dhjetorit të këtij viti. Ecuria e tanishme është e kënaqshme. Duke krahasuar duke marrë parasysh dhe vështirësitë që ka objekti këtu, deri tani mund të themi që kemi realizuar rreth gjysmën e punimeve. Parashikojmë që rrugën ta kemi përfunduar në nëntor të vitit, në fund të nëntorit. Këtë parruar e rrugën. Gjithë gjatësis së rrugës pos datohen veprat e arkët. Kryesisht betonar me, muret bajtëse gjotësel, tombinët, dhe veprat e tjera, ura, bokse, këto. Vështirësi ka pasur shkambi, ka qenë shumë i fort, por edhe gabimet që janë bërë në projekt. Që ne në është dashur të korrigjojmë me të bëjmë edhe një rishikim projekt. Ne kemi respektuar këto rrugët ekzistuese dhe rrugë shëkullore, që ishte një rast, dhe kemi respektuar. Në fakt, kurriku këtij viti do duhet kishte shënuar përfundimin e punimeve në rrugën e Thethit, por pandemia COVID-19 bëri që premtimi i kryeministit Rama të mos mbahej.